Dy zyrtar policor e një qytetar kanë mbetur të lënduar si pasojë e një aksidenti që ndodhi dje, ku përfshin një vetur zyrtare policisë e një vetur tjetër që po barte një person që dyshoi se ishte pa shenja jete. Policia ka përgjigjur një informate ku një qytetar, një familjar të tij ishte duke transportuar me automjet viktima që ishte në automjet dyshoi se ishte pa shenja jete. Në përcillet të kësaj veture është shkaktuar aksident trafiku në hyrjet Gjakovës në rrugën Gjakov-Prizren, me që rast në aksident në fakt kanë qenë të përfshirë një vetur zyrtare policisë dhe vetura që transportën të viktime në fjallë. Të lënduarit janë jashtë rrezikut për jetë. Tre persona kanë pësuar lëndime trupore, dy zyrtar policor dhe një qytetar. Gjendja e tyre aktuale është stabile, jashtë rrezikut për jetë. Lidhur me këtë rast, po ashtu është njoftuar edhe IPK, edhe rasti është duke u trajtuar nga njësia rajonale komunikacionit rrugor. Udhëheci i zyrës për informim tha se për rastin është informuar inspektorati policor i Kosovës dhe se rasti po trajtohet nga njësia rajonale e komunikacionit rrugor.